Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi përsëri si edhe mbrëm këtu drejt për drejt në radio televizionin Ora për të filluar emisionin e dytë të ciklit të emisioneve Kjo Është Koha. Një cikël emisionesh, siç e thash edhe mbrëm, i ndërtuar i gjithë mbi një ngjarje të rëndësishme për botën e besimit islam, pikërisht mbi muajin e Ramazanit. Është një muaj i gjatë që ka brenda shumë përfitime, shumë mirësi, por edhe sakrifica, dhe këto sakrifica kërkojnë durim, janë sprova në një farë mënyre për të gjithë ata që arrin të përballojnë rritin edhe të gjithë detyrimet që përmban rriti brenda, dhe them që do të jetë me shumë interes që këtë natë të dytë të flasim pikërisht për sprovën dhe durimin në konceptin e përgjithshëm filozofik, në konceptin e jetës së përgjithshme, por kryesisht në konceptin fetar, si ajo trajtohet dhe si interpretohet tek besimi islam. Për të zhvilluar këtë temë, kam kënaqësinë të kem sonte në studio doktor Ferid Pikun, me të cilin do të ndajmë, jam i sigurt, shumë mendime të vlefshme për të gjithë ndjekësit e këtij emisionit. Mirëmbrëma, doktor, dhe është kënaqësi për mua që ju kam sonte në studio. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Besoj se do jeni në të njëjtin mendim edhe ju që sprova, durimi janë disa elemente që për më tepër në këtë kohë, le të themi, të mbingarkuar edhe me ngjarje të tjera, ngjarje shëndetësore, sfida të ndryshme, është një element për të cilin ja vlen të flitet, është një element për të cilin njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë dhe ta forcojnë brenda vetes së tyre, qoftë durimin, qoftë mekanizmin se si mund ta implementojnë, si ta vënë në jetë në jetën e tyre të përditshme. Dhe besoj se do kemi goxha mundësi për të folur dhe për të diskutuar mbi këtë temë. Shpresojmë. Në radhë parë ju falenderoj për ftesën, gjej rastin të uroj të gjithë ata që agjërojnë, me shpresën tek Zoti që agjërimi i tyre të jetë i pranuar, të jetë ashtu edhe i lehtë, dhe ky muaj Ramazanit të jetë një lehtësim, të jetë një dalje prej këtij sikleti situatës që po përjeton jo thjesht vendi ynë, po e gjithë bota. Edhe kjo që po përjetojmë është një sprovë, e tashmë të gjithë besoj që bien dakord që është një sprovë që po e shijojnë dhe përballojnë vetë fizikisht në shtëpitë e tyre. Edhe muaji Ramazanit vjen si sprovë, po sprovë për të nxjerrë pa shumë vlera, shumë forca, shumë energji që ka njeriu brenda, por si ka ditur ndoshta që ekzistojnë brenda tij, përderisa erdhi agjërimi dhe Ramazani, dhe Zoti është i tillë që ai është krijuesi i njeriu, e njeh njeriu, e njeh pikat e tij të forta dhe të dobta, prandaj këto gjëra janë bërë obligim, se vetëm nëpërmjet obligimit njeriu i nështrohet diçka dhe nxjerr atë që s'e ka njohur tek vetja e tij. Koncepti i sprovës është koncept, unë thuash, filozofik, është koncept fetar. Jeta është një sprovë, ne asaj besojmë, kjo botë është botë e sprovës, është botë e punës, është botë e provimit. Dhe shpërblimi këtu është relativ, nuk është absolut. Ne besojmë që ka një botë tjetër që është bota e shpërblimit absolut, dhe shpërblimi absolut do të bëhet mbi bazën e asaj që ne kemi bërë në këtë provim ose si mision ndaj kësaj sprove. Unë shumë shkurt duhet ta lidh, se për ta kuptuar botën dhe sprovën, ndoshta duhet parë fillimi dhe mbarimi. Kjo botë që jemi ne është hallka e mesit. Megjithatë, doktor, unë do doja që përpara se të fillonim një trajtim, le të themi, filozofik të konceptit të sprovës, më duk shumë interesant, le të themi, globalizimi i situatës që ju i bët në aspektin edhe fetar të periudhës së Ramazanit, kur më shumë se 1 miliard muslimanë janë duke zhvilluar këtë rit nga lindja në perëndim dhe nga jugu në veri të globit, por them që edhe situata e pandemisë është një situatë unifikuese e mbivendosur. Ne mbrëm kemi patur mundësi që të lidheshim me kreun e Bashkisë Fetare Islame në Maqedoni dhe le të themi solli një atmosferë nga mënyra se si ka filluar agjërimi në Maqedoninë e Veriut, por edhe mbi kufizime, mbi pengesat të cilat kemi qenë të detyruar që ti zbatojnë të gjithë. Ndërkohë, unë kam dëshirë që përpara se të fillojmë të shtjellojmë temën në thellësi të saj, të bëjmë një lidhje me Skype me Nada Dostin në Ankara në Turqi, për të marrë një, le të themi, një informacion apo le të themi një përshkrim të situatës
ku dallon dhe ku bashkohemi, le të themi, në këto vende, po them që jo vetëm në Turqi, por edhe më gjërë, shumë elemente janë të përbashkëta. Nuk e di, Nada e kemi në linjë. Përshëndetje, Nada, dhe faleminderit që u bët pjesë e emisionit. Është kënaqësi të komunikojmë bashkë. Përshëndetje dhe ju falenderoj për ftesën. Nada, ju keni një periudhë të gjatë të një aktiviteti të ngjeshur si gazetare, si kërkuese, ulëmtuese, punë shkencore në Ankara, dhe jam i sigurt që e keni mekanizmin për të bërë një analizë krahasuese midis periudhës së fillimit të Ramazanit të këtij viti me vitet e shkuara. Besoj ka dallim mënyra se si po ka filluar, le të themi, agjerimi në shtetin e Turqisë? Atëherë, si fillim desha të bëj një pasqyrim të përgjithshëm të gjendjes. Në Turqi deri më tani janë regjistruar rreth 86.000 raste të koronavirusit me mbi 2.000 vdekje. Më shumë se 12.000 persona janë shëruar plotësisht dhe 1.920 njerëz janë aktualisht duke marrë trajtim në njësinë e kujdesit intensiv. Atëherë, për sa i përket aspektit social, Turqia ka mundësuar riadesimin e 25.000 në shtetasve të vetë, të cilët jetojnë jashtë vendit, pra përkatësisht në 59 shtete të ndryshme. Këto para Ramazanit, në mënyrë që të kalojnë këto muaj me familjarët të tyre në adhe. Sa i përket aspektit kulturor, Turqia nuk ka hequr dorë nga dy tradita të tjetra, të cilat përkojnë që prej perandorisë osmane. Njëra për këtyre është Daulxhiu, ose ndryshe Lodraxhiu, i cili vazhdon të biri daulles në mëngjes të përsipër, që njerëzit të zgjanë përsipër, të veshur me atë veshjen tradicionale, por këtë herë me masë dhe me doreza, pra do të marrë masat. Domethënë, edhe Daulxhiu është bërë pjesë e masave të ndërmarra për të kufizuar, le të themi, kontaktet. Po, dhe i vetëm, jo në grup, domethënë jo 2 persona ose më shumë. Kjo praktikë është miratuar nga Ministria e Brendshme. Mirë po me një kufizim tashmë, se nuk mund shkohet deri më deri për të mbledhur donacionet si këmbim ndaj shërbimit, por kush dëshiron të dhurojë, do t'i zgjas këtë shumën e parave në një qese të vogël, apo duke kapur me kapse dhe ta hedhë nga balkoni ose dritarja që të bëri në duar të Daulxhiut. Një tjetër praktik është mahaja, se cila është tradita e zbukurimit të xhamive me lampa, të cilat formojnë një urim apo një mesazh nga njëri cepi njërës për minarëve tek cepi minares tjetër. Duke ditur që në Turqi në përgjithësi arkitektura e xhamive përbëhet faktikisht me 2 ose më shumë minare. E përmenda këtë si pak se vitet, do të thonë ndryshe nga vitet e tjera, ku është shënuar urimi për Ramazan apo versete nga Kurani, apo citate nga tradita profetike. E veçanta këtë vit është se këtë herë janë përformuar mesazhe sensibilizuese, si për shembull, qëndro në shtëpi, qëndroj sigurt, shëndetje në radhë të parë, falu në shtëpi, jeta si përparësi dhe përgjegjësi fetare e tjerë. Pastaj, për sa i përket kufizimeve, domethënë të ritualeve fetare, në Turqi kjo është një pikë në cilën duam të marrim një informacion. Nuk e di, domethënë, ju në një farë mënyrë mesazhet që sapo thatë janë të shkruara me drita në objektet e kultit, janë mesazhe pikërisht që i mëshojnë mbrojtjes së jetës dhe ndalimit të hyrjes në objektet e kultit. Megjithatë, le të themi, ka në Shqipëri një tendencë apo një dëshirë e pranuar dhe natyrshme e njerëzve për të hapur objektet e kultit. Nuk e di si është situata në raport me shteti, si ka vepruar, apo le të themi drejtuesit e institucioneve fetare si kanë vepruar me objektet e kultit, dhe nga ana tjetër si ka qenë reagimi i qytetarëve, a është mirë kuptuar kjo masë atij, apo ka dhe aty tendenca apo dëshirë për të hyrë dhe për të kryer rritet në objektet e kultit në xhami? Atëherë, autoriteti i lartë fetar i Turqisë, që ndryshe njihet me emrin Diyaneti, në një konferencë përshtypare 10 ditësh, sqaroi hapat që do të ndiqen gjatë muajit Ramazanit, përfshirë këtu ruajtjen e distancës fizike, edhe gjatë këtij muaji, anullimin e iftareve të përbashkëta, qoftë në vende të hapura, duke nisur nga çadrat e Ramazanit, apo iftarë në restorante, por edhe iftarët në për shtëpia të njëri tjetrit, në për fis apo miq si dhe komshi.
Pra iftarët do të bënë vetëm në shtëpi me familjarë. Falja namazeve qoftë ditës së xuma, pra ditës premte, apo edhe falja e mbrëmjes, janë namazet e teravih, do të kryen nëpër shtëpia. Duhet theksuar se xhamiat nuk janë mbyllur, ashtu sikurse edhe në Shqipëri dhe Treva, me sa kam informacion, mirë po janë anulluara faljet në grup. Pra xhamia është e hapur, ezani thirret, imami bashkë me muezinin dhe një antar prej portit të xhamisë zhvilloi domethënë namazin për çdo vakt. Dhe kjo është një ndryrje shumë e saktë, ky fenomen ndodh edhe në Shqipëri. Koncepti i mbylljes ishte më tepër mos lejimi i futjes së njerëzve për të falur, por xhamia si institucion është i hapur dhe këtu. Kjo është një ndryrje e saktë nga ana juaj. Nuk kam hasur në ndonjë kundërshtim nga ana e popullit, në ndonjë peticion apo protesta nga ana e popullit, të gjithë e kanë pranuar me mirëkuptim, domethënë sepse besojnë, domethënë kanë besim tek autoriteti fetar dhe tek shteti. Dhe janë masa që janë në shërbim të shëndetit të njerëzve. Kam një pyetje, është të njëjta nivelet të masave, le të themi, në qendrat kryesore, në qytetet e mëdha dhe ndryshe në provinca, ku le të themi, ndoshta në provinca apo në fshatra ku janë më të kontrolluara dhe janë toleruar hyrjet nëpër institucione, janë bërë falje në xhami, apo është një masë e cila mbulon komplet Republikën e Turqisë? Me sa kam informacion, është një masë që mbulon të gjithë Republikën e Turqisë. Kjo për arsye se nuk duan që edhe ato provincat të cilat nuk janë qendra, domethënë vatra të infeksionit, të mos kthehen në të tilla, pra si masë parandaluese, po aplikohet në të gjitha provincat. Madje është ndaluar dhe se zakonisht turqit domethënë udhtojnë për Ramazan, udhtojnë për shtëpiat e tyre, domethënë nga zonat kryesore si Krishtlindje ose Stambolli ose qytetet e mëdha nëpër vendet e tyre. Këtë herë janë anulluar këto lloj lëvizje të ndërurbane, domethënë ndërqytetase. Nada, unë i vlerësoj shumë edhe shpjegimet kulturore që i dhatë për atmosferën dhe për mënyrën se si është festuar më përpara, në vitet e mëparshme po që. Dhe vazhdojnë akoma të jenë ato elemente në këtë fillim të Ramazanit, por kryesisht për to masa, sepse duhet të mendojmë që Turqia ka qenë një nga vendet që ka patur një kontroll të mirë mbi përhapjen e koronavirusit dhe le të themi ka qenë i suksesshëm në renditjen e vendeve që kanë mirë menaxhuar këtë problem. Dhe kuptoj që rezultati i këtij mirë menaxhimi, i këtij rezultati janë masat dhe normalisht ka një lidhje të drejtpërdrejtë midis këtyre të dyave. Besoj se do të shkojë i plot dhe i suksesshëm i gjithë muaji Ramazanit, edhe aty agjerimi apo le të themi edhe faljet individuale apo familjare në përshpite e tyre dhe le të themi që askush s'ka për të dalë me humbi apo pa bereqet nga ky muaj. Unë do dëshiroja që të bënit një urim apo le të themi një porosi apo një diçka që do dëshironi ta ndanit me të gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente për ta mbyllur këtu këtë bisedë ndoshta të parë, sepse ndoshta gjatë 30 ditëve të tjera do kemi rast për të bërë lidhje të tjera. Po, ashtu si që thatë edhe ju, jo vetëm Turqia, por faktikisht edhe gjithashtu vendet e tjera të Gjirit Kaspik, për shembull aty ku ka shumicë muslimane ose sidomos me origjinë turke, si në Azerbajxhan, Kazakistan, Iran, Turkmenistan, Rusi, do të thonë ajo pjesë e rajonit të muslimanëve të Çeçenisë, Dagestanit dhe Tarkistanit, po turqishfolësit. Edhe këta shtete, këta vende por argjëroj duke qëndruar në shtëpi, duke respektuar distancën sociale, pra janë anulluar edhe organizimet e iftar dhe aktivitetet të ndryshme që lidhen me të. Ashtu sikurse në rastin e Turqisë, xhamiat janë të hapura, por është ndaluar rituali në grup, pra falja me xhamat. Njëjta gjë është vepruar edhe në vendit të Azisë dhe të lindjes mesme, për shembull. Në Indonezi, që është vend me popullsi më të madhe muslimane në botë, autoritetet fetare u kanë bërë thirrje besimtarëve të qëndrojnë në shtëpiat e tyre. Po ashtu dhe në Arabinë Saudite, me sa kemi informacion, janë pezulluar hyrje daljet për dhe nga qytetet e shenjtë. Ne do kemi një lidhje pas pak edhe me Arabinë Saudite, prandaj le ta lëm personin që po na pret atje. Nada, unë të falenderoj domethënë për këtë sqarim të detajuar, jo vetëm për Turqinë, por edhe vendet rreth këtij shteti dhe më vjen mirë që në një farë mënyre ka një atmosferë pozitive, një atmosferë të gëzuar, edhe pse gjendemi në një situatë të tillë pandemie globale. Unë s'më mbet gjë tjetër veç se t'ju uroj një agjerim të mbar, të lehtë dhe të pranuar, dhe me dëshirën për të rilidhur përsëri në një ditë tjetër.
Ju falenderoj për gjithë informacionin sa dhatë. Faleminderit gjithashtu. Argjërim të mbarë dhe të lehtë. Faleminderit. Ne rikthehemi përsëri në studio për të rimarrë bisedën mbi temën e ditës, sprova dhe durimi. Profesor, edhe njerë do të rikthehemi konceptit tuaj që sapo nisët shpjegimin filozofik për të vajtur tek termat, le të themi, fetare dhe të jetës së përditshme. E drejtë, situata është më e voligjshme se asnjëherë tjetër të flitet për sprovën, pasi në nivel botror po përjetohet dhe po vuhet në kurriz kjo sprovë, po ajo që do të ndihmonte njeriu shumë të kuptojë drejt, të qaset drejt ndaj saj dhe të marrë më të mirën e çdo sprove është të kuptojë filozofinë e vetë sprovës. Pse duhet ekzistojë vuajtja, mundimi? Edhe nisa me atë që kur Zoti i gjithësisë krijoi Ademin dhe bashkëshorten e tij Havan në një xhennet, nëse është ai i përhershëm apo ishte i përkohshëm, ai i paralajmëroi nga një pemë. Kjo është në gjitha librat hyjnor, dhe ju tha mos ju afroni asaj peme, ju thjesht mos hani, por mos ju afroni asaj peme, por shejtani i mallkuar arriti që të hyjë brenda, ti mashtroi, dhe shumë interesant fakti se me çfarë motivi i mashtroi. Tha pema që ju jeni ndaluar të hani është pema e pavdekshmërisë dhe pasurisë që nuk ka fund. Pra e dinte se cila është pika e dobët tek njeriu. Tundimi i madh për tundimi, e dinte që njeriu në përgjithësi e don jetën që nuk ka fund dhe don pushtetin, pasurinë, pafund. Ata faktikisht ranë në këtë gabim, por e panë që pema nuk ishte ajo që ju premtua atyre. Atëherë Zoti i gjithësisë i zbriti në tokë. I zbriti për t'u thënë atyre që ju do të shkonin në parajs, do të shkonin në xhennet, por tashmë duke hyrë në provim, duke hyrë në sprovë, duke treguar që do të fitoni këtë provim. Prandaj jeta e kësaj bote është pikërisht sprova apo provimi apo testimi për të shkuar në botën tjetër. Xheneti, asaj që ne i besojmë dhe shpresojmë të shkojmë, ka dy specifika shumë të mëdha. Aty ka pushtet pafund dhe ka jetë pavdekshmëri pafund. Pra ajo ngelet tek njeriu, përdesa ekziston tek njeriu kjo ambicie. Si shpërblim, domethënë, kjo shpërblimi. Kuptohet që është një nevojë, një kërkesë, një synim i futur brenda qenies njerëzore, përderisa merret pikërisht këtë lloj shpërblimi. E drejtë. Kjo botë është pikërisht kjo që quhet bota e sprovës, bota e provimit, edhe Zoti e di mirë se kush do shkojë e ku do të shkojë. Por është drejtësia hyjnore, është konkurenca mes njerëzve, edhe qetësia që njeriu të jetë i qetë kur dali përpara Zotit, edhe do t'i tregohet atij vendi që ka merituar, nëse nuk do ta kishte sjell Zoti në këtë botë, atë thonjza do të ishte, po them, një padrejti. Ai vetë na ka sjellë në këtë botë, na i ka dhënë gjitha ato mjetet që na duhen në provim, faktikisht ne hyjmë në këtë botë pa asnjë gjë dhe dalim prej kësaj bote pa asnjë gjë. Tamam si puna diku që futet në provim dhe i bëhet kontrolli im, nuk do të marrë asnjë gjë nga jashtë, edhe kur del, dorëzon gjithçka edhe del pa asnjë gjë. Ai thjesht do të marrë rezultatin e këtij provimi. Prandaj çdo gjë që ne përjetojmë, qoftë e keqe apo qoftë e mirë, qoftë smundje apo shëndet, pasuri apo varfëri, forcë apo dobësi e të tjera me radhë, to janë pafund, thjesht mjetet me cilat ne provohemi. Nëse do të dimë të qasemi drejt këtij provimi, të kuptojmë të sprovë, të bëjmë më të mirën e mundshme, që të presim rezultatin që ne shpresojmë që të jetë rezultati i mirë. E bën shumë interesant trajtimin e sprovës në këtë këndvështrim që ju e pat, fakti që rezultati i një sprove, le të themi rezultati i një vështirësie, është një pozitivitet i madh, le të themi, ju përmendët xhenetin, parajsën, ku ka mirësira të pafundme, por ndoshta edhe në realitetin e jetës së përditshme, një sprove vogël të çon te një përfitim i madh. Në këtë kuptim, kur ti ke të vetëndjerin që sprova është një rrugë, është, le të themi, është një sebeb që të çon te një e mirë e madhe, a ndoshta të imponon, të shtyn një lloj pasiviteti për të mos ta ndryshuar realitetin, për ta duruar deri në fund vështirësinë, edhe pse në një farë mënyre ti mund të kesh arsye apo forma apo mënyra për ta zvogëluar, le të themi, vështirësinë apo për t'u larguar asaj. Si qëndron kjo, domethënë, dio dëshirë për të marrë maksimumin e përfitimit për një vështirësie të madhe, për hir të një përfitimi të madh, me normalitetin, le të themi, me instinktin njerëzor që në bazë të tij është largimi prej të keqes edhe prej vështirësisë. Patjetër, ligji i sprovës, le ta quajmë provim apo testim, është ligji më i natyrshëm dhe më familjar me të cilin jemi mësuar në këtë jetë. Pasi çdo kush që synon diçka, një grad më lart, një post më lart, një punë më të mirë, një diçka më të mirë, ai me një formë një tjetër i nështrohet kësaj sprove, këtij testi, këtij provimi dhe e pranon atë.
Dhe kam përshtypjen që kjo është dhe e mira gjithë kësaj. Sprova, unë them sprova është dinamika e jetës. Jo më kot Zoti na solli këtë tokë që ta zhvillojmë nëpërmjet sprovës. Me të mirë apo me të keq, kjo është ajo që na shtyn që të ecim gjithmonë përpara. Dhe gjëja më e keqe që do ishte tek njeriu është që të mos hyjmë provim, edhe të thotë që ky pasaqen caktim për mua, do të rrinë këto lloj kushtesh. Këto njerëz historikisht kanë mbetur aty ku kanë qenë dhe nuk kanë zhvilluar asnjëherë. Njerëzit që i besojnë që janë këtu për sprovë, i nështrohen sprovës, bëjnë më të mirën e mundshme, ata marrin rezultate të mira edhe në këtë botë, por natyrisht shpresojnë edhe në botën tjetër. Të pranosh sprovën, ato që të bie është diçka, po që të rish aty brenda dhe mos kërkosh të dalësh prej saj, kjo është diçka tjetër që nuk është e pranueshme. Smundja është një sprovë, gjëja më e thjeshtë. Dhe ne kur bie një smundje, një person që beson në Zot, beson që kjo është e caktuar prej Zotit, me një urtësi të Zotit. Le pastaj që Zoti po më ndonon apo është tjetër muhabet kjo. Po kjo është një caktim i Zotit, është një sprovë që më ka rënë mua, por a do të thotë kjo që njeriu mos kërkoj ilaçin, dërmanin, ato për të dalë për kësaj zgjidhje për të dalë për kësaj situatë, patjetër që do të kërkoj. Por duke e pranuar situatën, duke qenë i qetë me caktimin e Zotit, sepse ndoshta njeriu momenti që i bie smundja, akoma pa gjetur ilaçin dhe zgjidhjen, pso një kolp të jashtëzakonshëm, pse më gjeti mua kjo punë? Nga më erdhi mua kjo punë dhe kalon një depresion shumë të madh dhe mund të ketë efekte shumë më të mëdha se sa smundja që ai ka rënë këtij personi. Prandaj shkurtimisht, të pranosh sprovën është diçka, por të kërkosh zgjidhjen dhe rrugdaljen për kësaj sprove është diçka tjetër që është e kërkuar dhe fetarisht. Nuk është justifikuar fetarisht që njeriu qëndron, në thonjë aty në batak, duke pritur kush do ta nxjerrë prej bataku, por ai synon. Pastaj njeriu që kërkon zgjidhje, Zoti ja sjell dhe zgjidhjen, ja leson zgjidhjen. Ndërkohë që shpjegimi ishte shumë i saktë në aspektin jetësor, por nëse do të përqendrohemi tek sprova pikërisht tek këtij muaji, le të themi ka kufizime në shumë gjëra të lejuara që janë, le të themi, jashtë këtij muaji, ka shkallë vështirësie, e cila nuk është e njëjta nga viti në vit, le të themi, ka patur agjerime në temperatura të larta, apo ka shtete ku orari është shumë më i gjatë se sa, le të themi, në një vend tjetër. Si e konsideron feja sprovën brenda muajit të agjerimit? Nëse e vazhdojmë pak linjën logjike të asaj që sprova është për të mirën e njeriut, dhe kjo është ligj që pranohet edhe në këtë botë, testi dhe provimi është për këtë, Zoti pikërisht e don njeriu në krijesën e tij që të arrijë disa vende, disa pozicione të caktuara, por në kushte normale, rehatie, në kushte ku nuk ka imponim sprove, njeriu ndoshta nuk arrin aty. Pikërisht për këtë arsye ai I obligon Zoti. Obligon faljen e namazit, obligon agjerimin, në cilin ne jemi, dhe agjerimi është realisht një test, është një provë me veten, sidomos për ata që agjërojnë për herë të parë, është një farë frike nëse do të munden ta përballojë, të kemë sukses. Mirë po është e sigurt që personi I cili e ka provuar për herë të parë dhe ka përballuar, kam përshtypjen që ai është shumë I kënaqur tamam si puna e tij që merr një përgjigje nga një provim që ka menduar shumë të vështirë, shumë të frikshëm, por përgjigjja del shumë më tepër se çka ka imagjinuar atë. Ndjen kënaqësinë e suksesit, kënaqësia e suksesit dhe e fitores mbi këtë sprovë. Prandaj Zoti e obligon agjerimin pikërisht për të gërmuar, për të bërë një farë testi brenda vetes tonë për fuqi, për energji që I kemi, por ndoshta në kushte normale ne nuk I nxjerrim dot të lloj energjie. Më e forta e kësaj prove, e kësaj sprove, e kësaj gare që në cilën jemi, që është agjerimi, është ajo që quhet niyeti. Niyeti do të thotë vendosmëria. Ajo është vendosmëria e zemrës. Kur zemra thotë unë këtë punë e bëj, ajo jep urdhër që të gjithë gjymtyrët tjera të nënshtrohen. E çon atë urdhër në mendjen e njeriu dhe mendja lëshon urdhrat e komandat e saj, edhe stomaku është një nga ushtarët e kësaj mendje, e cila ka marrë e pikërisht themi niyeti është forcë shumë e madhe, pra vendosmëria, kur njeriu ka pranuar të nënshtrohet sprovës, edhe e shijon atë përballimin e sprovës. Prandaj agjerimi realisht është një sprovë shumë e ëmbël, e cila jo thjesht ëmbëlsi, po nxjerr pa gjëra të shumë të veçanta që ka njeriu brenda vetes saj, dhe unë them që nuk ka se ashtu vetëm sa ai që e provon mund ta kuptoj diçka të tillë. Po ndërkohë është një sprovë e cila është e njëjtë për të tërë dhe nuk ka, le të themi, fasha lehtësimi për një kategori njerëzish, le të themi, qoftë të gjendjes së tyre shëndetësore apo të ngarkesës së punës apo
të moshave të ndryshme, është standard, le të themi, kjo peshë mbi secilin, apo brenda kësaj sprove ka edhe lehtësira të ndryshme që mund t'i përfitojë çdo kush i hyn kësaj gare? Ligji të cilin Zoti e zbret është obligimi kryhet në varësi të mundësive. Dhe agjerimi është obligim fizik që bën njeriu, dhe vetë Zoti që zbret dhe thotë është obligim për ju agjerimi, siç ka qenë për popujt përpara jush që jeni të devotshëm, në ajetet që pasojnë më poshtë shpjegon shumë në detaje cilët janë njerëzit që nuk i kap kjo obligim, nuk kanë nevojë të hyjnë kësaj sprove, se nuk i kanë kushtet për të hyrë kësaj sprove. Prandaj njerëzit të cilët kanë sëmundje kronike apo janë të shtyrë në moshë, nuk e përballojnë, apo kanë sëmundje të tilla që nëse agjeron ja rrezikon shëndetin, dhe shëndeti është objektiv madhor, ruajtja e shëndetit dhe jetës, atëherë Zoti i merr ato që kanë në zemër këtyre njerëzve. Edhe nuk i fut ato në një sprovë të tillë, sepse nuk do të ishte drejtësi apo nuk do të ishte mëshirë hyjnore nëse ata do të hynë në një sprovë të tillë, do të dëmtonin veten e tyre. Prandaj ka shumë kategori njerëz që i përfshin, po themi, ajo fasha e lehtësimit, por ky lehtësim do të jetë i bazuar me fakte të prekshme dhe jo thjesht domethënë diçka imagjinare. Nëse mua më dhem pak koka, apo ndoshta duke agjëruar mund të lodhem, mund të mpihet ujë, mund të rrezikoj jetën time, këto pastaj janë ti ke luftë me veten tënde, por faktikisht trupi nuk thot diçka të tillë. Këto janë thjesht probleme psikologjike që duhet të i kalosh. Njerëzit që dihet që ka një problem fizik dhe mjekët janë ata që e ndajnë muhabetin, thotë nuk është e shëndetshme, nuk është e mirë për trupin tënd që ta agjërosh, atëherë ata nuk agjërojnë. Rasti më praktik është rasti i kësaj pandemie. Për hapën disa fjalë që ai që agjeron rrezikon më tepër të kapet nga virusi. Ama ata po themi këshillat e mjekëve të cilët e studiojnë me thellësi këtë muhabet, thënë nuk është e sigurt diçka. Ama nëse personi është kapur prej këtij virusi, rekomandohet dhe nga aspekti shëndetësor dhe fetarisht që ai të mos agjerojë, që sa më shpejt ta kalojë këtë situatë me cilën po ballafaqohet. Neve në pjesën e dytë të bisedës do të qëndrojmë edhe mbi situatën konkrete në cilën ndodhen të pjesa më e madhe, le të themi, gjithë pjesa e popullsisë shqiptare që është duke agjëruar mbi kushtet edhe të pandemisë, por edhe të rregullave që janë vendosur për të ushtruar aktivitetin e tyre. Por unë e pash me shumë interes fillimin e kësaj bisede, sepse ju gjetët pikërisht njeriun e parë që ka zbritur mbi tokë, dhe thatë që Zoti e vuri përpara një sprove të parë për ta çuar te sprova më e gjatë, pastaj kur e zbriti në tokë. Dhe unë do dëshiroja që në pjesën e dytë të bisedës të pyesja dhe të na shpjegonit, e kanë qenë gjithë të dërguarit e Zotit si njerëz të dashur, domethënë janë njerëz më të përzgjedhur, kanë qenë njerëz të sprovuar, dhe si qëndron ky raporti midis Zotit dhe njeriut, që edhe pse ka dashuri shumë të madhe, edhe se ka kujdes shumë të madh, ka edhe prap nivele të mëdha sprovash, domethënë. Është shumë interesante që ta zhvillojmë këtë bisedë, por ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi rikthyer përsëri në studio në emisionin Kjo është koha për të vazhduar bisedën e filluar me doktor Ferid Pikun, po diskutojmë mbi temën durimin dhe sprovën si koncept i përgjithshëm filozofik, por edhe si një nga elementet më të rëndësishme të besimit islam. Atëherë, siç edhe e ndërprem në fund të pjesës së parë të bisedës, ju pyeta, është sprova pjesë e jetës të dërguarve të Zotit në tokë, njerëzve më të zgjedhur, njerëzve më të mirë, njerëzve më të fortë? Patjetër, ata i përmendet dhe vetë, ata janë njerëz, madje janë modeli njerëzve, dhe nëse Zoti do të instalojë apo do të sjell një ligj i cili është ligji i sprovës për gjithë krijesat, për këtij ligji s'mund të përjashtohen pejgamberët e tij, profetët e tij, madje ato janë modeli më i mirë edhe i sjelljes dhe qasjes ndaj sprovave. Po të shikosh, historia e çdo profeti është një sprovë e caktuar, sprovë më të mirë apo sprovë më të keqe. Për shembull, kemi profetin e Zotit Sulejmanin, paqja qoftë mbi të, ai është personi që ka patur pushtetin më të madh në botë. Prandaj profeti alayhis salam thotë nuk do të s'ka patur dhe s'ka për të patur njëri që mund të ketë pushtetin e Sulejmanit alayhis salam.
era, gjindet, pasuritë, ekonomik, ushtarak, të gjitha aspektet. Mirë po, ishte sprovë me të mirë, sprovë me pushtet, sprovë me fuqi. Është shumë interesant në këtë histori, kur ai kalon ato që quhet lugina milingonave, ai kishte aftësinë të dëgjonte dhe çfarë flasin kafshët. Një prej milingonave i tha shoqeve të saj, hyni brenda se po vjen Sulejmani dhe ushtria e tij, ata do ta shkelin dhe s'na ndjejnë, s'ta kuptojnë ne, se jemi shumë të vogël. Edhe ai, më thënë, kur dëgjoi këtë qeshi, buzëqeshi dhe ju kthye Zotit dhe tha, o Zot, falenderoj për këtë që më ke dhënë, më bëj për falendërues. E kuptonte që ai është në sprovë me pushtetin që ka. Profeti i Zotit Ejubi alayhis salam ishte ndoshta personi që është sprovuar më shumë me shëndetin e tij, por e dinte që është në sprovë. Por kjo nuk e pengoi që të lutet, që bën pak atë lidhjen, ato thotë që janë sprovë që të rrish në atë gjendje, ai dhe ju lut Zotit që të dilte prej kësaj sprove. Historia më e bukur në Kur'anin famlar është historia e profetit Jusuf alayhis salam. Po ta shikosh ai historia e një personi që kalon nga një sprovë me një sprovë tjetër. Me fëmijët e tij. Ai hidhet nga vëllezërit e tij, një kurth që i bën vëllezërit, pastaj shitet si sklav në treg, pastaj përfundon shërbëtor në saraj, pastaj i burgosur padrejtisht, pastaj këshilltari i mbretit, pastaj bëhet vetë sprovë nga të gjitha aspektet, por në të gjitha këto faza shumë interesant, ai dinte që është në provim. Kur ishte për duruar, duronte, kur ishte për të falendëruar, falenderonte, dhe thonë që Jusufi alayhis salam kur u bë ai ministër i thesarëve, që nuk kishte njerëz të tillë me atë pushtet si punë e tij, thonë që një ditë hante dhe një ditë nuk hante. Dhe kur e pyetën thotë që ta di që jam në sprovë dhe të kuptoj çfarë përjetojnë ata që nuk kanë për të ngrënë. Çdo profet i Zotit është një histori sprove. Unë mande nëse më lejon desha të përmend një histori që na e ka treguar vetë profeti Muhammed alayhis salam. Nëse kjo histori do të qëndronte në mendjet tona, kam përshtypjen se edhe tema ka për të mbetur më e prekshme. Profeti alayhis salam, i cili donte të përcillte mesazhet tek shokët e vet, shpeshherë ka ndjek rrugën e shembujve dhe historive që ka ndodhur përpara. Ai tha, një herë tha Zoti deshi të sprovoj 3 persona nga populli i Beni Israilëve. Njëri prej tyre, të 3 ishin të varfër, njëri prej tyre kishte smundjen e lebrozës, smundjen e lëkurës, njëri prej tyre ishte i verbër dhe njëri prej tyre nuk kishte flok. Dhe çoi një engjëll, por në formë njeri i fuqishëm, dhe tha, nëse Zoti do ta pranonte një lutje tëndën, çfarë do të dëshiroje? Ai tha, do të dëshiroja, ai që ishte i verbër tha vetëm sy, të shoh se çfarë bëhet. Tjetri i cili ishte me lebroz tha, dua një lëkurë të mirë, domethënë sepse njerëzit largohen nga unë, dhe tjetri që s'kish flok tha, dua vetëm të kem flok sepse qeshin dhe tallën tjerët me mua. Tha, kjo punë është u bë dhe të 3-ve u asolli atë që kishte. Pastaj tha, nëse do të dëshironi dhe pasuri, çfarë do të kishit dëshirë, dikush zgjodhi devet, dikush zgjodhi lopët, dikush zgjodhi dele, dhe tha, Zoti t'i bekoft të pasuri që ke dhe mos e harro. Mas një farë kohë, kur këta njerëz e harruan të kaluarën e tyre, e harruan sprovën me të keq, po themi me vështirësi, tashmë po sprovoheshin me të mirë, por ndoshta nuk ishin të vetëdijshëm se po sprovohen me këtë. Zoti dërgon të njëjtin engjëll, por në pamjen që ishte e përshtatshme, më thënë, secilit i dërgoi atë që kishte qenë para disa vitesh. Personi i cili s'kishte pas sy, ja dërgoi këtë engjëll të verbër dhe të varfër. Atij tjetrit ja dërgoi pa flokë dhe të varfër dhe këtij me smundje lebroze dhe të varfër. Dhe i tha, pas ka dhënë Zoti shumë pasuri, i tha, për shembull, tash shkurtimisht, tha, më jep një prej kësaj që të ka dhënë Zoti i gjithësisë, pas ka dhënë këtë shëndete, këtë mirësi, 2 prej tyre thanë që ne kemi fituar këtë dem babadem, me munde, me djerse, me hall, njerëz si puna jote ka sa duash. Ai tha, të lutem për hir të Zotit që të pas ka dhënë gjithë këtë pasuri dhe gjithë të shëndet, vetëm të arrijë deri tek shtëpia ime. Por ata 2 të parët e refuzuan. 2 të parëve ju tha, nëse jeni të sinqert në ato që po thoni, ju kthet Zoti siç keni qenë, aty ku keni qenë. Ndërsa ai verbri, i cili e dinte se është në sprovë, ishte sprovuar me të keq, tani po sprovoi me të mirë. Dhe kur e pa këtë të verbër dhe të varfër, edhe i kërkoi për hir të Zotit, tha, Zoti që të pas ka dhënë këtë sy kaq të bukur dhe këtë shëndet dhe këtë pasuri, tha, dua vetëm diçka. Atij shkuajnë syt lot. E tha, tim ke kujtuar veten time para disa viteve, edhe un kam qenë i sprovuar si puna jote. Ti që më kërkove në emër të Zotit, tha, çfarë të shohin syt, merr sa të duash. Nëse e merr të gjithën, un prap jam i kënaqur, nëse e le, prap nuk mërzitem. Dhe më thënë, tha, unë meri të gjitha. Atëherë, tha, Zoti t'i bekoft to që t'ka dhënë, unë jam ai engjëll që pa ta ardhur para disa viteve, 2 shokët tuaj ranë në provim. Nësa ti, qëndrove në provim, e kuptove që po sprovohesh.
Kjo histori paka shumë është historia dhe vetë njeriut. E shumë njerëzve pasanik, e shumë njerëzve me pushtet. Këta njeriu kur e harron sprovën me të keq, rrezikon të bjeri tek sprova më e mirë dhe sprova më e mirë, siç thot Kurani famlar, është shumë më vështirë se sa sprova me të keq. Madje sepse ne kemi konceptin që sprova është vetëm smundja, është varfëria, vështirësia. Unë këtu ta quaj sprovë më të lehtë, se kjo zakonisht e shkon njeriu dhe e kthen atë, dhe njeriu është motivohen dhe është më i butë. Ama sprova me të mirë është shumë më vështirë. I ngjan asaj makinës, që është makinë shumë e mirë, rruga është shumë e mirë, dhe njeriu duke kaluar domethënë në qef, ngren këmbën nga frenat, hiq duart prej timonit dhe dihet se çfarë mund të përfundojë ky lloj njeriu. Është e vërtetë. Është shumë interesante sepse shpjeguat shumë bukur që profetët, njerëzit më të dashur kanë qenë në sprovë, por sot kemi edhe një vend që është vend i veçantë, le të themi në gjithë botën islame, siç është Arabia Saudite. Janë dy xhamit e shenjta, njëra në Mekë dhe njëra në Kabe, domethënë në Mekë dhe tjetra në Medinë. Dhe është shumë interesante që të marrim dhe një informacion se çfarë ndodh me këtë vend ku ndoshta ishim mësuar që të mendonim që aty asgjë s'mund të hyjë kaq lirshëm, edhe po ja që situata pandemike domethënë ka ndikuar, le të themi, në mënyrën se si ka filluar Ramazani ndoshta edhe atje, por ndoshta më mirë dhe informacion më të saktë do të marrim nëse kemi një lidhje me Skype me Xhemis Stafën, teolog, ka kryer studimet. Xhemis, përshëndetje. Është kënaqësi që ju kërkoj ndjesë, ndoshta që keni qëndruar pak gjatë në këtë linjë, por le të themi rrjedhja e emisionit na solli tash të flasim për Arabin, për vendet e shenjta aty, të cilat edhe ato siç janë sprovuar të gjithë popujt, janë sprovuar të gjithë njerëzit, janë sprovuar pejgamberët e Zotit, ja po sprovohet edhe ai vend aty. Prandaj jemi shumë të interesuar të dimë se si është situata në Arabi. Ka filluar, besoj, patjetër edhe agjërimi, por si ka filluar, sa ndryshe nga vitet e tjera dhe çfarë ka të veçantë ky fillim agjërimi në Arabinë Saudite? Siç e kemi parë nga gjithë lajmet e mediave botërore, ky vit, domethënë ndryshe nga vitet e tjerë, ka sjellë një kufizim të njerëzve dhe lëvizjes së tyre dhe në Arabi Saudite për shkak të përhapjes së virusit. Megjithatë, institucionet fetare kanë dalë me një fetva, me një gjykim fetar, me anë të cilit kanë kërkuar për njerëzve që ato të jenë më të kufizuar në komunikimin e tyre të përditshëm dhe në pjesëmarrjen me xhami. Sepse vetë Islami kërkon në një prej 6 objektivave të tij të jurisprudencës islame, kërkon ruajtjen e jetës. Dhe ruajtja e jetës është e shenjtë, ashtu sikur është e shenjtë edhe kabja në të cilën muslimanët drejtohen çdo herë. Për këtë arsye, institucionet fetare kanë patur arsyeshme që të ketë një kufizim të përkohshëm deri në një rishikim të gjendjes aktuale të pandemisë që ndodhet sot botë. Gjithashtu institucionet shtetërore, mbreti Selman ka nxjerrë një dekret mbretëror për shërimin falas të gjithë të sëmurëve që ndodhen në Arabinë Saudite, qofshin ato prej banorëve të Arabisë Saudite ose banorë të tjerë, merr përsipër mjekimin e tyre, përkujdesin e tyre në mënyrën më të përsosur dhe më të mirë. Këto janë masa vërtet sociale që shkojnë drejt për drejt tek ata njerëz që mund të kenë nevojë për të marrë një shërbim të specializuar apo mund të mos jenë në gjendje për të përballuar, le të themi, bëhet fjalë ndoshta për qytetarët e huaj në Arabinë Saudite, po ndërkohë rriti i agjerimit i Ramazanit ka filluar, besoj, po agjërojnë padyshim pjesa më e madhe e banorëve e qytetarëve aty. Ndërkohë me xhamit çfarë ndodh? Si funksionon? Thjesht thirret, le themi, ezani dhe hapet xhamia në 5 orët e ditës, apo le themi ka zona të cilat mund të jenë të sigurta dhe nuk ka ndryshuar gjë? Sikur se e thash më parë, Meka dhe Medinja janë në xhamiat kryesore të cilat quhen ato xhamiat e shenjta. Namazi bëhet me anë të imamit dhe disa pjesëtarëve të xhamisë, duke
pas një kufizim të jo të gjithë njerëzve mund të kemë mundësinë për të futur brenda. Kurse në xhamiat e tjera në Arabinë Saudite ka një masë e cila muezini të rrethat e ezanin nga jashtë, por në momentin kur ne themi pra haylen sala adin namaz, ai thot salu fi buyutikum, pra faluni në shtëpitë tuaja. Dhe kjo premisë vjen nga një hadith profetik ku profeti Muhammed a.s. dha një gjykim fetar për një moment vështirësie, pasi ishte një shi shumë dhe njerëzit nuk mund të shkoshin në xhami, atëherë dha një gjykim fetar duke thënë salu fi buyutikum, pra faluni namazin në shtëpitë e juaja, sepse në Islam koncepti i faljes dhe i tempullit nuk është vetëm koncept i mureve, por është koncept më i gjerë, sepse për profetin Muhammed e gjithë toka është bërë faltore. Pra në çdo vend të tokës besimtari mund të falet, përveç në varreza dhe në banjo, të cilët janë dy vene që nuk lejohet falja. Pra ne e dëgjojmë ezanin, por falemi në shtëpi me banorët e shtëpisë, me gratë tona, me fëmijët tonë, dhe veçanta tek arabët është sepse arabët kanë një lloj jetese shumë të komode, sepse secili ka një vilë 3 kaçe dhe shumica e shtëpive ka një banesë për më shumë se 6 fëmijë ose 5 fëmijë, kështu që ato grumbullohen aty së bashku dhe kryejnë atë që ne quajmë xhamatin e përditshëm. Nuk e ndjejnë nevojën, le të themi, kaq shumë për të larguar nga shtëpia dhe për të kryer rritet në xhami. E ndjen, por në konceptin islam, si thot profeti Muhammed a.s. jam çuditur thot me punën e besimtarit, kur atit i vjen ndonjë e keqe, ai bën durim dhe për këtë ka shpërblim, dhe kur i vjen ndonjë e mirë, thot ai falenderon Zotin, dhe ajo i shkruhet atit domethënë si shpërblim. Në konceptet e besimtarëve musliman në këtij vendi, ai që shikohet më shumë është optimizmi, pra gjykimi që Zoti e ka caktuar te smuni ose këtë pandemi, dhe aty brenda ka një urtësi siç vjen dhe në hadithe profetike që për besimtarin është mëshirë, ndërsa për atë i cili e shan Zotin, ndërsa për atë i cili nuk beson, ndërsa atë i cili është kriminal ose i bën keq njerëzve, mund t'i kthejë në dënim, por mund t'i kthejë në sprovë. I kthejë në dënim kur ai nuk e kthen rrugën e tij, dhe i kthejë në sprovë dhe i kthejë pastaj në një lloj pendese, nëse ai për shkak kësaj gjëje largohet prej qijeve të tij dhe i kthehet normalitetit të njerëzor ose normalitetit të besimit, duke u penduar tek Zoti dhe duke vazhduar jetën normale larg kësjeve që ai dikur i bënte më parë. E rëndësishme është domethënë që brenda legjislacionit islam janë të sankcionuara, janë të zgjidhura edhe situata të tilla, le të themi, nuk ishte bota islame e papërgatitur me një situatë të tillë, nuk u gjend me vakume ligjore, dhe kjo është një gjë e mirë sepse nuk ka krijuar dhe probleme, le të themi, në të gjithë botën islame. Jemi gati në fund të emisionit dhe unë do dëshiroja që për ta mbyllur bashkë të lëshonit një mesazh, të dërgonit një mesazh nga aty ku jeni, qoftë urimi apo qoftë, le të themi, një mesazh kujdesjeje për të gjithë agjeruesit në Shqipëri, dhe me shpresën për të dëgjuar dhe për të rilidhur prapë, sidomos nëse do të kemi lajme të mira për hapjen e vendeve të shenjta, do ishte shumë bukur që ta ndanim bashkë prej kësaj studio edhe një lajm të tillë. Atë edhe një përshëndetje për ta mbyllur, i dashur Xhenis. Në radhë para përshëndes të gjithë shqiptarët dhe i uroj atyre që të bëjnë pak durim derisa ky problemi i koronës domethënë të kaloj këtë fazën përfundimtare, sepse unë kam ja 2 vjet që nuk vi në Shqipëri dhe ndjem më shumë se të gjithë, sepse kam dhe nënën time atje që është edhe ajo sëmur. Kërkoj për atyre që të bëjnë durim, të ruajnë prindërit e tyre, të ruajnë fëmijët e tyre nga kjo pandemi. Normalisht të marrin masa, sepse marrja e masave është preventive dhe është e domosdoshme për çdo njeri, duke marrë masat, kështu që dhe me shumë optimizëm do ta kalojmë të sprovë, sepse ne jemi popull solid, jemi një popull me virtyte shumë të bukura, dhe inshallah ju uroj Zotit, lu Zotin në këtë ditë Ramazanit, që të kaloj kjo sprovë sa më shpejt dhe paqim sa më mirë në gjithë Shqipërinë. Unë ju falenderoj, ju uroj edhe unë një agjerim të lehtë dhe miru dëgjofshin dhe miru lidhshin përsëri në raste të tjera. Jemi rikthyer përsëri në studio për të bërë mbylljen e bisedës. Unë do dëshiroja që të përqendroheshim në këto minuta të fundit për situatën konkrete. Ju jeni një hoxh aktiv
ndërkohë jeni kthyer nga studimet e doktoraturës nga Stambolli, ku është interesante edhe tema ku keni mbrojtur, sepse historikisht marrëdhëniet midis Turqisë dhe Shqipërisë janë sa të ditura, aq edhe të paditura, por është një fakt që marrëdhënia ka qenë më tepër, le të themi, në planin ushtarak apo le të themi administrativ, ku shumë shqiptarë kanë drejtuar, le të themi, zona të ndryshme të Turqisë, por në aspektin fetar unë nuk e dija që ka patur dietar, ka patur njerëz shqiptarë që kanë ndihmuar, le të themi, në legjislacione apo le të themi në kodet e ndryshme fetare të Stambollit, le të themi. Dhe besoj se edhe ky është një element i ri, jo shumë i njohur, por për t'u vlerësuar dhe për t'u krenuar në një farë mënyre. Ndërkohë që ju jeni online gati çdo ditë, ju mungon, le të themi, kontakti me njerëzit, kontakti në xhami, do të thënë, apo si po e përjetoni, le të themi, këtë situatë agjerimi? Kam përshtypjen që kjo pyetje ka përgjigjen vetë brenda, kjo kontakti fizik i mungon çdo lloj njeriu, aq më tepër kur vjen tek aspekti shpirtëror, aq më tepër kur flitet për Ramazan, i cili nëse do themi dikush kur thua Ramazan që vjen në përmendje, aty vjen mendja namazit i teravive që bëhet bashkë apo 10 ditë që i fundit apo iftarët e përbashkëta, por për një urtësi që Zoti e di më mirë, ai na sprovoi me diçka të tillë dhe është shumë e rëndësishme ajo që për ta vazhduar linjën është se si e kupton dhe si i qasës provës, ti marrësh asaj më të mirën. Unë besoj që kjo që po ndodh është një urtësi hyjnore, lumë për ata njerëz që reflektojnë e që kuptojnë. Kjo sprov nuk është individuale më tashmë. Çdo njeri ka sprova, çdo familje ka sprova, çdo popull ka sprova. Ne patëm një sprovë një tërmet përpara 4-5 muajsh, por pjesa tjetër që nuk kishte rënë tërmet ndoshta se përjeton dot diçka të tillë, edhe pse po ndodh, tashmë i ka rënë të gjithëve kjo sprovë dhe kjo është një urtësi hyjnore që unë do ta quaj, ajo ka brenda vetë mëshirën, ka shkundjen, ka kërkohet reflektim. Është e sigurt se çdo kujt i mungon kontakti fizik, aq më tepër xhamive, por shqyrë Zoti që njeriu mundohet të gjejë atë brenda shpirtit të tij, brenda familjes së tij, të bëjë më të mirën e mundshme. Ky Ramazan ka ardhur për të na rikthyer në folen e shpirtit ton, dhe shpresoj që kjo i ka të mirat e veta, por me shpresën që ne ta kuptojmë këtë urtësi dhe të japim më të mirën. Përndryshe, do të mbledhim mllef, mërzi, edhe besimi do të na bjeri, edhe do të rebelohemi, do të mërzitemi, edhe do të zgjasim më shumë kjo lloj sprove. Shpresojmë që ajo t'i merret më e mira kësaj sprove, por nga ana tjetër lutemi që të dalim sa më shpejt për kësaj sprove. Është e vërtetë, kjo është një lutje që gjithë populli shqiptar e ka në shpirtin e zemrës, sepse krahas këtij riti vërtet shumë të rëndësishëm, edhe jeta e përditshme ka nevojë të rimarrë ritmin e saj, qoftë ekonomik, qoftë arsimor, kulturor dhe gjithë elementet e tjerë të jetës. Por ndërkohë mendoni se kjo ka qenë një sprovë nga e cila ka përfituar shoqëria shqiptare për të ridimensionuar veten e saj në raport me atë çka ka bërë më përpara, apo ka qenë, le të themi, një shenjë i dërguar për të kuptuar vetëm nga, le të themi, nga ata njerëz që kanë sy edhe vesh, apo nga një elitë, apo nga ata që kuptojnë që brapa çdo ngjarje ka një justifikim, ka një arsye, ka një gjë. Shpresoni që pas kësaj ngjarje bëhet shoqëria më e mirë dhe më humane? Çdo gjë që ndodh me caktimin e Zotit dhe me urtësinë e Tij. Shumë e rëndësishme është se si pozicionohesh ndaj sprovave. Të gjitha që i përmendëm deri tani. Edhe kjo që po ndodh është realisht një sprovë. Mirë po, sprovat, siç e përmendëm pak përpara, nxjerrin në pa disa anë shumë interesante të njeriu që në kushte normale nuk do të dilnin. Edhe kjo kam përshtypjen që në gjithë, po themi, këtë situatën e errët të COVID-19, ka pamje që vinë për rrugët e pastra, uljen e ndotjes së ajrit, apo delfin që vinë, apo kafshë që si kemi parë ndoshta edhe vetëm dokumentar ata janë aty komshi me ne, e shumë aspekte të tjera. Çdo gjë e ka të mirën edhe të keqen brenda, rëndësi ka njeriu se si ekuilibrohet mes kësaj. Lumë për ata njerëz që kanë sy, e kanë vesh dhe kanë zemër mbi gjitha që ta kuptojnë sprovën. Përndryshe, ai që s'ka sy, vesh dhe zemër, ai sapo të kalojë kjo sprovë, në cilën ka qenë shumë i trembur, shumë i friksuar, shumë i panikuar, ai mendon që ja hodhi, kaloi lumin, por do t'i vijë një sprovë ndoshta edhe më e madhe. I dashur Ferid, këto transmetimet live kanë anktin e mbarimit sa më shpejt, mendon se
ta mbarosh live-in, por biseda me ju më jam edhe i kënaqur që erdhi në fundi, por edhe i mërzitur sepse ishte bisedë shumë e bukur. Ne bashkë mund ta vazhdojmë edhe pas këtij emisioni, por ndoshta ata që ishin duke na dëgjuar vërtet do kishin dëshirë për të vazhduar kjo bisedë. Arritëm në fund, unë ju falenderoj, ju uroj një agjerim të lehtë edhe të pranuar, por ne bashkë do të ritakojmë përsëri në një temë tjetër. Të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për këtë ditë të dytë të këtij cikli emisionesh. Nesër kemi, le të themi, një natë shkodrane, sepse do të kemi myftiun e Shkodrës, Muhamet Myftarin, por edhe Sidrit Belerin, një këngëtar të dashur për të gjithë ne. Sidritin do ta kemi në studio, kurse në lidhje me Skype do të jemi me myftiun e Shkodrës. Unë ju uroj deri atëherë një mbrëmje të qetë, të vlefshme në reflektimet tuaja dhe të shëndetshme, larg çdo të keqe. Ndoshta gjithë muslimanët ju uroj çelje të gëzuar dhe një agjerim të lehtë për ditën e nesme. Miru takofshim nesër në të njëjtën orë në këtë studio të mrekullueshme të radio televizionit Ora. Mirupafshim dhe miru takofshim.